Ma shtron të njerëzit duke ju marë mira euro, arestohet biznesmeni i njohur. Suleman Shaini, i cili është pronarë një firme në dërtimi në Elbasan, është arestuar nga seksioni i krimeve në komisariatin e policisë së këti qyteti. Pas i kështetas, pas një kohë e prej 6 muajsh ishte në netime metoda speciale. Shaini në emër të firmës së ndërtimit që kishte prej vitesh në Elbasan, u premton të pronarve të bizneseve, ndërtim paleje të objekteve apo shtesave në këto qytet, por dhe familjarve që kërkonin të ndërtonin shtëpi paleje ndërtimi. Si pas burimeve, shaini u premton të qytetarve ndërtimin e banesave apo bizneseve paleje kundrejt shumave që varjojnë nga 3.000 dhe në 5.000 euro. Arestimi e ti është kryer mbromjen e sotme në nakusën e veprave penale ndërtim i palishëm dhe një ndime për ndërtim të palishëm dhe fshehje e të ardurave.